Faleminderit, kryetare. Dua të kujtoj që kryetari, zëvendëskryetari dhe antarët janë miratuar me një vendim të seancës plenare dhe janë miratuar nga Kuvendi i Shqipërisë. Pra, kryetari dhe nënkryetari kanë marrë legitimitetin e tyre për të kryer këtë funksion nga organi më i lartë në vënd, nga Kuvendi i Shqipërisë. Ndërsa sekretari është zgjedhur me shumicën e vota, në fakt ne e zgjodhëm gjithë bashkë nga komisioni. Kjo për të kuptuar rëndësinë që ka kryetari dhe nënkryetari në përkundrejt rëndësisë që ka sekretari me gjithë respektin për sekretarin. Dhe nuk mundet që sekretari i komisionit me vullnetin e ti personal ti thot sekretarisë së komisionit që nuk mund të kaloj asin shkres pa para i, që nuk mund të bëj asin veprim pa para i, ndërko që janë kryetari dhe nën kryetari autoritetet më të larta që ka ky komision si pas ligjit edhe si pas mënyrës që është miratuar, sepse legitimiteti vjen edhe nga organi që të ka zgjedhur. Në momentin që ty të ka zgjedhur një organ shumë i vogël se sa seanca plenare, se sa Kuvendi i Shqipërisë, normalisht edhe legitimiteti, kompetencat e tua janë më të vogla se ato të kryetarit. Në momentin që thotë drejton çështjet administrative dhe teknike, nuk e ka që ti je autoriteti i kësaj gjëje dhe je mbi kryetarin dhe nën kryetarin, por e ka që mbasi kryetari ka vendosur dhe komisioni dhe nën kryetari, ju ta ndiqni proceduralisht. Pra në basi ne vendosim të ndiqni a u çua shkresa, a arriti shkresa, a erdhi përgjigja, dhe jo që ju të drejtoni dhe të dërgoni ju dhe të vendosni ju se çfarë dërgohet, sepse ndoshta nuk e keni kuptuar ashtu siç është ligji. Ne dhe në eksperiencën e komisioneve të tjera hetimore, sekretari ka qenë prap i Partisë Socialiste, por asnjëherë nuk vendoste dot mbi vullnetin e kryetarit të komisionit dhe mbi vullnetin e komisionit, sepse ishte thjesht dhe vetëm për çështje procedurale, pra administrative dhe teknike. Edhe fjalët janë zgjedhur në mënyrë të tillë që të japin funksionet që ka sekretari. Me gjithë respektin për... Jo, akoma s'kemi nisur. Ne nuk kemi nisur, po fakt... Po, pra, ju nuk keni, ne nuk kemi nisur të dërgojmë shkresa, por fakti që ju vendosni këtë gjë për para stafit administrativ, ju kryoni një ngërçë stafit, sepse kuj duhet i përgjigjet? Duhet i përgjigjet kryetarës komisionit apo sekretarit komisionit? Dhe kure nisni që tani, ne kemi një shprehje që dielli shikohet që në mëngjes, dhe tendenca juaj shikohet që në mëngjes se kush do të jetë tendenca gjatë mbarvajtjes së punës së këtij komisioni. Dhe ndaj ne ja u thamë që tani që mos ta agravohet në çështje që do të jenë thelbësore dhe të ndajmë gjërat që tani që ky komision ka vullnetin e kryetarit të komisionit bashkërduar me në kryetarin dhe sigurisht kur është e nevojshme edhe votat e komisionit. Dhe ndaj ka edhe një hierarki. E dyta, nëse mund të vazhdoj, apo më vonë, okay.